Një ndër kryefjalët e diskutimeve tek qytetarët, tek ne, tek gjithë ata të cilët janë nevojtarë është përfitimi i kredive të buta. Sigurisht që sot kemi denoncime hapasapi të njerëzve të cilët nuk i kanë përfituar këtë kredi në bazë të rregullave. Sigurisht që avokati i popullit ka një reagim për këtë gjë, ka rekomandime e sigurisht që ne sot në këtë studio do t'i trajtojmë. Kemi kënaqësinë që me ne në studio t'jetë ftuar e jon Juliana Cici, ekspertë pranë avokatit të popullit. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Është kjo besoj një temë e cila ju ka përfshirë edhe juve, sepse ka lidhje të drejtë për drejtë me ata individë të cilët duhet t'i përfitonin kredi të buta dhe në fakt nuk e kanë bërë këtë gjë. Ata që e kanë përfituar janë njerëz që nëpërmjet formave korruptive kanë përfituar një kredi të tillë. Le të themi pikë së pari, çfarë është një kredi e butë dhe kush e përfiton ata? Padyshim që avokati i popullit në objektivën e punës ti ka dhe trajtimin e ankesave që kanë bërë me strehimin, si një objektiv sociale që garantohet nga kushtetuta dhe ligjet në fuqi, gjithashtu është garantuar dhe nga konventa ndërkombëtare të ratifikuara, që përcaktojnë personat kategoritë që duhet të përfitojnë nga kreditë buta. Kreditë buta janë gjë tjetër vetë se politika sociale që jepen nga qeverisa vendore apo dhe organet e qeverisës qendrore për personat që janë në nevojë, që nuk ka një banesë sipas normave të përcaktuara, që janë ose e kanë atë por është në minimumin e normave të lejuara, personat që realisht janë endatsak apo më përmendin komunitetin rom, së fundi edhe personat e pastrej që kanë dalë si rezultat i aktit normativ të qeverisë për lirimin e banesave nga të ishpronarve, nga personat që e marrin. Një kredi e butë, për të kuptuar se çfarë është një kredi e butë që edhe publiku ta di, çfarë është në fakt realisht? Është kredi që jepet për persona në nevojë me interes zero nga shteti dhe që ka kushte lehtësuese. Për personat që duhet ta përfitojnë. Pra jo si kredi të cilat në forma individuale merren, por ka një kosto më të madhe më pas në përqindje. Megjithatë, duket se është kthyer në një problem kur flitet për njerëzit në nevojë, të cilët duhet kenë disa kritere paksa të forta ndonjëherë edhe të pamundura për t'i përfituar apo jo këto, duke nisur nga një pagë e konsiderueshme e deklaruar. Na tregu pak më tepër për këto rregulla të cilat ndonjëherë çalojnë çështjen pastaj. Atëherë ekziston një ligj për pikërisht për personat për përfitimin e kredive. Në zbatim të ligjit janë hartuar dhe një sër vendimesh Këshillit Ministrave apo udhëzime që përcaktojnë kriteret që duhet ta përfitojë një person kredinë e butë. Këto janë varë nga minimumi i normave jetike dhe këtu ka një ngërcë si mund themi që neve jemi duke parë mundësinë për ndryshime ligjore të mundshme dhe jemi duke hartuar një raport të posaçëm pikërisht për këtë ngërcë që ne e konstatojmë, sepse ka një procedurë për përfitimin e saj, por realisht personat që janë në nevojë nuk e përfitojnë për shkak të ardhurave që ato disponojnë, sepse shumica janë ose persona me aftësi të kufizuar, ose persona që përfitojnë ndihmë ekonomike dhe minimumi i tyre jetik është në normat e lejuara që duhet të përfitojnë kredi. Dhe ky është një problem në fakt i cili sigurisht duhet zgjidhur. Cili është rekomandimi i avokatit të popullit në lidhje me këtë çështje? Akoma nuk kemi dalë me një rekomandim, jemi në fazën që po shqyrtojmë, domethënë kemi bërë hetimet paraprake dhe jemi duke shqyrtuar përgjigjet e ardhura nga njësitë e qeverisave vendore për të konkluduar me një raport të posaçëm pikërisht me zgjidhjet që ne sugjerojmë që t'i japim organeve kompetente për këtë. Jelena, ka patur ankesa të personave të cilët ndoshta kanë aplikuar, janë munduar realisht të përfshihen në këtë skem, por rezultati final për një arsye apo për një tjetër ka rezultuar që mund të mos e përfitojnë këtë shtëpi, këtë banesë? Për vitin 2013 kemi pasur rreth 183 ankesa që kanë bërë pikërisht me problemin e strehimit, po kanë qenë të larmishme, jo vetëm për mos përfitimin, sepse normalisht kush person përfiton është kompetencë e Këshillit Bashkiak që të vendosë kriteret dhe nuk mund të diktojmë neve nevojat që ka person, absolutisht. Por kemi ndërhyrë në rastet ku ka pasur zvaritje, do të thonë ka aplikuar qytetari për përfitimin e statusit si pastre dhe është zvarit procedura për përfitimin e banesave nga Këshilli Bashkiak. Megjithatë, një tjetër element i cili ka të bëjë drejt për së drejtë me qytetarët të cilët kërkojnë kredit buta për ta marrë më pas për ta përkthyer në një blerje banese të mundshme ose jo, ka lidhje drejt për drejt me çështjen e pronësisë. Sot shohim familje të tëra që janë në mes katër rrugëve, sepse pronarët po rikthehen tek pronat e tyre. Çfarë po ndodh sot me këtë gjë?
Po, në gusht 2012-ës doli një akt normativ i qeverisë që përcaktonte që të gjithë personat që e marrës në banesat e ish-pronarëve duhet lironin pikërisht banesat. Dhe për këtë qeveria vendosi disa ose vendosi disa zgjidhje të mundshme, kreditimin me interes zero, trajtimin me strehim në banesa sociale, duke pasur parasysh personat që janë përfshirë nga ky akt normativ të kenë një përparësi dhe për personat siç janë të moshuarit që duhet lironin banesat, çikoj mundësia me deklarimin e tyre, çikoj mundësia për sistemimin në azil apo qendrat e strehimit ditor për të moshuarit. Por neve nga shqyrtimi që i bëm këtij rasti, domethënë kemi dalë me dy rekomandime, si mund themi. Njëra është dhënia që duhet jep të shteti garanci që vërtet ata persona që janë përfshirë nga akti normativ duhet të sigurojë banesa sociale ose nga qeverisa vendore të sigurojë pikërisht ndërtimin e këtyre banesave sociale. Mm-hmm. Realisht është shumë e vështirë që këta persona ta përfitojnë për shkak, siç e përmendëm më parë, të kushteve dhe të nevojave që ata kanë. Në fakt ka patur që nga gushti që ju e theksuat një sër çështje të tilla, të cilat janë edhe mediatizuar, por duket se pavarësisht këtij akti normativ që ju e theksuat në një farë mënyre është bërë sërish rikthimi i këtyre banorëve në banesat. Madje ne kemi transmetuar edhe në emision rikthimi dhe ndoshta mos zbatimi siç duhet i këtij akti. Po, ka pasur një reagim të fundit nga Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit për nxjerrjen e një udhëzimi. Por ky udhëzim që është nxjerrë, domethënë drejtuar entitetit kombëtar të banesave, nuk jep një zgjidhje përfundimtare problemit. Është thjesht momentale. Është momentale. Pra ne kemi rekomanduar kryeministrit aktual që të shikohet mundësia për sistemimin përfundimtar të këtyre, sepse momentin që është futur në zbatim akti normativ, mund të themi se është shtuar lista e personave që janë të pastre. Këta aktualisht kanë qenë të pastre, pra kanë përfituar sa, por nuk figuron sepse janë kanë qenë të trajtuar me një banesë. Ndërkohë që tani është ka ndërhyrë përmbarimi sipas aktit normativ dhe ka vetëm mes rrugës. Në këtë rast detyrimisht do të përballen më pas me kërkesa reale për kërkesa që është parashikuar në ligjin për trajtimin e banesave. Është e vështirë në fakt, megjithatë si reagon avokati i popullit përballë ankesave në lidhje me këta persona të cilët kanë qenë të strehuar në ish pronat e pronarëve të cilët po kthehen tashmë edhe i duan ato. Cila është zgjidhja që rekomandohet nga ana juaj? Po, kemi ndërmarr një sër rekomandimesh, mund të përmend dy më kryesorë që kanë qenë drejtuar ministrive për kace të linjës, domethënë dhënia e garancive nga ana e shtetit për përfitimin e banesave sociale pikërisht për këta persona në nevojë ose ndaj qeverisës vendore që të marrë masa për ndërtimin e banesave sociale pikërisht për këtë shtres. Po është pak e vështirë për shkak edhe të situatave financiare pasi bashkitë, shumica e bashkive po të konkludojmë në rang vendi ka mungesa fondesh pikërisht për ndërtimin e këtyre banesave. Dhe është e vështirë. Aktualisht ekziston një banesë tjetër, ndonjë banesë tjetër në Tiranë, paktën flasim për Tiranë. Ka banesa sociale, por kriteret për përfitimin e tyre janë përcaktuar me udhëzimin dhe me vendimet e Këshillit të Ministrave. Gjë që nuk i lejon shpeshherë shumë familje të të mund ta përfitojnë. Janë të njëjtat kritere këto për përfitimin e një kredie të butë? Të njëjtat. Kritere me interes zero. Kritere me interes zero. Sigurisht që këto janë disa nga problematikat më të mëdha. Aktualisht, çfarë pretendohet që të ndryshojë që edhe prona të shkojë tek pronarët e tyre dhe këto individ të mbeten të strehuar, të gjejnë një streh? Ka një politikë sociale që duhet përfitojnë ose banesa sociale ose kredi me kushte lehtësuese. Është objektiv sociale që është pikërisht detyra e shtetit që të siguroj këto banesa apo për këto shtresa në nevojë. Ju e keni ndjekur edhe le të themi formën se si janë marrë këto kredi të buta deri më sot. Ka qenë mediatizuar, është mediatizuar abuzimi me to, madje ka edhe denoncime për individ të cilët kanë abuzuar me dhënien e këtyre kredive. A do të bëjë ndoshta avokati i popullit në raportin e tij edhe një denoncim të mundshëm për individ konkret të cilët kanë abuzuar? Sepse aktualisht nuk kemi ankesa depozituara për atë avokatit popullit pikërisht për këtë problem që mund një qytetar mund të pretendojë që i është shkelur e drejta për profitim. Nuk ka ankesa konkrete. Në momentin që do ketë ankesa, padyshim që brenda kompetencave të avokatit popullit do ndërhyjmë për zgjidhjet e mundshme që mund të jetë.
Mirë, kjo është një temë e cila sigurisht që kërkon një diskutim të gjerë. Rekomandimet e avokatit të popullit janë hapasapi, janë të njëpasnjëshme. Besoj do të vazhdoj të ndiqet kjo problem. Do të kemi një raport kur? Apo kjo mbetet? Në proces e sipër. Jemi në proces dhe do drejtohet komisioneve parlamentare dhe organeve kompetente. Ndërkohë ata të cilët na kanë ndjekur, sepse një pjesë e këtyre individëve ndoshta i kanë shfaqur ankesat e tyre, një pjesë tjetër e kanë shfaqur vetëm brenda mureve ku ata jetojnë, por duke qenë se është kryer një problem, do të ishte mirë në fakt që të gjithë së bashku të tregonin realitetin dhe hallkat me të cilat janë përballur për të mos gjetur një zgjidhje dhe pse jo një herë mirë. Përfundoi kjo situatë dhe ata të cilët realisht kanë nevojë të mund të përfitojnë këta banesa dhe jo ata të cilët kanë mundësi të përmbushin kushtet janë përfituesit apo jo. Ky është qëllimi final i të gjithë kësaj. Qëllimi është përmbushja sepse e drejta për strehim mbetet një nga çështjet më me probleme aktualisht në Shqipëri. Dhe është më thelbësore, ja, objektiv social dhe ngelet më problematike. Në fakt ata të cilët aplikojnë për sa kohë zjat ligjërisht, brenda procedurave, procesi për ta përfituar këtë shtëpi, ka një afatkor brenda një viti, besoj patjetër, që mund ta përfitojë se këto procedura, domethënë, fillimisht duhet të aplikojë pranbashkisë qytetare që të përfitojë statusin e të pastrehit, në momentin që aplikon duhet dorëzoj dokumentacionin për katës, merret vendim i këshillit, lidhet këshilli bashkiak dhe është objektive këshillit bashkiak pastaj të përcaktojë shifën kriteret. Pra ka një fazë, ka një procedurë që mund të ketë kush shtres, mund të ketë përparësi. Se ato gjithë ata që kanë nevojë mund të përfitojnë. Në ka dhe një limit ndoshta mundësish të cilat jepet. Rekomandimet tuaja a le të themi, duket një procedurë shumë e gjatë dhe shpeshherë burokratike e cila edhe pse bëhet nuk përfitohet më pas nga qytetari. Duhet kërkohet një thjeshtim ndoshta i dokumentacionit dhe i procedurës. Aktualisht kemi kërkuar thjeshtim për shtresat rome. Do të thonë komunitetin në Rom kemi hartuar rekomandime pikërisht për thjeshtimin e procedurave si ata ta përfitojnë, sepse shumica po ti shohësh nuk as ka ndihmë ekonomike, as janë të regjistruar në zyrat e punës që të përfitojnë punësim, sepse një nga kriteret kryesore është që ti jesh i punësuar. Dhe për këto shtresa ne kemi kërkuar me rekomandimet tona që të shikohen procedurat të si jepen kredite buta dhe të shikohet një mundësi për lehtësimin e këtyre procedurave. Janë akoma rekomandime që s'kam gjetur zgjidhje akoma. Ende, po punohet dhe kjo është një gjë e mirë. Qytetarët e shohin tashmë avokatin e popullit si një ndër institucionet e tyre ku mund të drejtohen edhe të trokasin dhe kjo ka qenë besoj edhe kryefjala e kohëve të fundit, ë? Prona edhe përfitimi i kredisë butash më tepër kur mediat vënë alarmin për abuzime me to. Rekomandimi besoj do të bëhet shumë shpejt nga avokati i popullit dhe ne na mbetet për të diskutuar sërish. Kështu që të falenderoj shumë Juliana që ishe me ne në studio. Edhe punë të mbarë, sepse nuk është lehtë në fakt merresh me çështje të tilla sociale që prekin një rëndësi gjithë secilit prej nesh, na vjen mirë në fakt që ne bekom kërcuar në zhvillim. Shkon muzika e rikthehemi pas pak.